Panajiri Work and Study ka ofruar 5.000 vende pune në edicionin e tij të 7. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka deklaroi se gjatë këtij viti ka pasur një interes më të lartë të kompanive për të bërë pjesëmarrëse. Kemi rreth 46 kompani pjesëmarrëse. Pra ka një rritje në numër të kompanive me rreth 15%. Kemi vende pune të ofruara nga Panajiri, 5.000 vende pune në gjithë profesionet e kërkuara të mundshme që plotësojnë dhe kërkesat e aplikantëve të cilët kanë marrë pjesë në këtë Panajer. Të intervistuar janë mbi 2.000. Për Ministrin e Mirëqenies Sociale, bizneset në vend kërkojnë njerëz të kualifikuar për të qenë konkurent. Interes e cila vjen nga çdo biznesmen që ne takojmë. Tek gjithë secili nga biznesmenët sot në Shqipëri ka nevojë për më shumë punë të kualifikuar. Asnjëherë themi se nuk kemi njerëz pa punë që kërkojnë punë. Padyshim që ka. Por ne duhet të kuptojmë që në realitetin në cilën jetojmë, në një ekonomi të pastër tregu, në një ekonomi e cila është tashmë konkurrente jo vetëm brenda vetes saj, por është shumë konkurrente në rajon. Panajiri Punësim dhe Studim zgjati 3 ditë përkatësisht në datat 28, 29 dhe 30 shtator të 2016. Ky edicion synon që të hedhë një strategji të re në tregun e punës dhe të studimit.